Rruga për Izraelin e madhë është shtruar mbi kufomën e kryeministit izraelit Yitzhak Rabin në vitin 1995, sepse ai nënshkruaj të marrëveshjen e Oslos bashkë me Yasser Arafatin që konsideroi si themeli i paqes arabo-izraelite i zgjidhjes me dy shtete, Izrael dhe Palestinë. Që kur lideri ekstremist Benjamin Netanyahu mori pushtetin në vitin 1996, një grup imperialistësh me origjinë amerikane që mes tjerash përbëhej nga Dick Cheney dhe Donald Rumsfeld si miqtë e sionizmit, hartuan një raport të posaçëm për Netanyahun dhe të ardhmen e Izraelit të madh. Raporti i quajtur Clean Break apo pushimi i pastër paraqiste vizionin strategjik të Washingtonit dhe Tel Avivit për dy dekadat e ardhshme dhe bënte thirrje për rënimin e themeleve të marrëveshjes së Oslos, nxitjen e Shëbaz të përmbys regjimin e Saddam Husseinit në Irak, si dhe inkursionet armatosura në Liban dhe sulmet të mundshme kundër Sirisë dhe Iranit. Ky program ishte me pak fjalë një recetë për krijimin e Izraelit të madh, të promovuar nga Theodor Herzl mbi një shekull më parë. Në vitin 1996, një grup imperialistësh me origjinë amerikane, që përbëhej nga Paul Wolfowitz, Dick Cheney, Donald Rumsfeld dhe Richard Perl, krijuan një institut të ri të quajtur Projekti për një shekull të ri amerikan. Ndërsa qëllimi parimor i grupit të ekspertëve varet përfundimisht nga një moment i ri Pearl Harbor, që do të justifikonte një epokë të re të luftrave për ndryshimin e regjimit në Lindjen e Mesme, një pjesë dytësore, por po aq e rëndësishme, përfshinte dominimin e Izraelit të madh. Fanatikët e partisë ekstremiste izraelite Likud morën pushtetin mbi trupin e vrarë të kryeministit izraelit Yitzhak Rabin në vitin 1995. Pikërisht nga fillimi i regjimit të ri të kryeministrit Benjamin Netanyahu, Richard Perl shkroi raportin Clean Break, i cili përshkruante një sër qëllimesh që do të qeverisnin vizionin strategjik të Washingtonit dhe Tel Avivit për dy dekadat e ardhshme. Bëi thirrje për anulimin e themeleve të marrëveshjes së Oslos, që mendonte të sillte një klimë paqeje përmes bashkëpunimit ekonomik në Lindjen e Mesme në një zgjidhje me dy shtete, për nisjen e një doktrine të re të drejtës së ndjekjes që justifikon inkursionet armatosura në territoret palestineze, bëi thirrje për nxitjen e Shëbaz të përmbys regjimin e Saddam Husseinit në Irak, për inkursionet armatosura në Liban dhe sulmet të mundshme kundër Sirisë dhe Iranit. Në vitin 2007, generali Wesley Clark shtoi edhe më shumë detaje në këtë program neokolonialistësh, ku zbuloi përmbajtjen e një diskutimi që pati me Wolfowitzin dhe Rumsfeldin 10 ditë pas 11 shtatorit. Generali Clark deklaroi se ati ju tha për pushtimet e planifikuara të 7 vendeve të planifikuara të ndodhnin brenda 5 viteve. Do me thënë, Iraku, Siria, Libani, Libia, Somalia, Sudani dhe Irani. Ky program ishte me pak fjalë një recetë për krijimin e Izraelit të madh, të shumë pritur të promovuar nga njerëz si Theodor Herzl, Vladimir Jabotinsky dhe rabini Abraham Isaac Kok mbi një shekull më parë. Ndërsa fati kohor anglosionist u ndërprej gjatë viteve në vijim, qëllimi i ngulitur në Clean Break nuk u zhduk kurrë. Me prishjen e ardhshme të sistemit financiar perëndimor, tepër të fryrë nga njëra anë, dhe shfaqjen e një arkitekture të re multipolare të sigurisë dhe ekonomike nga ana tjetër, duken fantazmat që orkestruan 11 shtatorin, vranë Yitzhak Rabinin dhe Yasser Arafatin dhe ringjallën kryqëzatët, kanë vendosur të shkelin mbi tabelën e shahut. Kryerja një analize racionale të motiveve për këtë lloj dinamike përbën një vështirësi të madhe për çdo komentues gjeopolitik që është mësuar të mendojë në terma të pranueshëm akademikisht, të cilat supozojnë se interesi racional vetjak i gjallëron lojtarët brenda një loje. Në këtë rast, interesi racional vetjak është infektuar nga dozat të rënda hegemoniste, vetë delirant, zeloti fanatike perandorake dhe eskatologjisë së fundit të kohërave me një kthesë mesianike, duke marrë forma të krishtera dhe qifute. Sipas Matthew Echret, nëse kjo situatë do zhvillohej në vitin 1996, atëherë kur nuk ekzistonte asnjë koalicion i fuqishëm i Rusisë, Kinës dhe Iranit për të mbrojtur Egjiptin kundër luftës së kërcënuar anglosioniste, atëherë ndoshta strategjia e Clean Break për sigurimin e Izraelit të madh mund të ishte e mundur. Vendimi për të injoruar realitetin duke ripërpunuar këtë program të vjetruar nënkupton kulmin e paftësisë, e cila kërcënon të rritet shumë përtej një lufte rajonale dhe në një zjarr global termonuklear më shpejt se sa shumë e imagjinojnë.